Këto janë subjektet të cilat garojnë pretendentët kryesorë për të qenë në mesin e subjekteve që do dalin fituese, koalicioni AK-PSD. A mund të jetë pjesë e kalkulimeve nëse ju i fitoni zgjedhjet? Vje kuqe apo pjesë e kalkulimeve që do të mund të ishte pjesë e qeverisë? Po tash vetëm në qofë se dështon partneriteti ynë me vetëvendosjen për shkak të vetëvendosje, sepse absolutisht nuk do të dështoj shkaku ynë. Në qofë se ata kryojnë një situatë të tilë që nuk e dëshirojnë partneritetin me ne, atëherë ne do të shqyqojmë opcione tjera, por ajo i opcion cilin ne asësi nuk e shqyqojmë dhe për cilin kemi vendim unanim të këshilit për gjithë shumë të LDK-s, është që në asë një rëtha, në asë një moment nuk mund të ketë koalicion me PDK-n. X-in, a? X-in, tash mësën vetë mu, ty bënje vetë. Nuk e disha se që pëtu vije ku që tash mos ke do ashtë kështu vijë drejt, po. Jo, që akom do ashtu në mësumë. Ma e fuqish me si e kësë. Halo, ma të rrasha që. Hajtë. Okej. A ka mo nevoja jo. Okej. Asë një vijë ku që tjetër? Po tash jo vijë atë ku që, por në fakt do të vendosë shatë pikpytje, të mdhaja. Okej. E qka është kjo PD? Edhe PD-ja, partia drejtësis? A janë koalicion me Nismën, nuk e pas na ditë. Okej. Pik pytje, kurse për koalicion natyresë... Ma se zduhet. Shie. Jo, pret që, pret veç pak e pojmë gjelbërt. A, okej. A ke kjo ideja? Kjo ideja, por më varet natyresht nga sjeljet demokratike dhe bashkëpunuese të vetëvendosjes, cilat unë kam shumë arsye ti pres dhe besimin që pres që ata ta kenë në mua. Sa për qëndë beson që do t'i fitoj lidhja demokratike e Kosovës? Sa për qëndë? Do me tonë vetëm e lëviz këta. Shkojmë që shtu, atje për në delë rezultati. Vetëm pak. Sa për qëndë? 35. 35%. Mosaro, 16% i kemi të minoritetet që i marrin 20 deputet, se na duhet edhe një kalkulim tjetër. 35%, PDK-ja sa beson? 15. 15% PDK-ja? Por atë 15%. Lëvizja vetëvendosje? 22. 22. Nisma AKR-PD? 7%. Qësh jemi me numra? Edhe atash këtë du të me që deri sa të prujnë. Po për në delë veç 5%. Veç 5%. Atër meri pak prej PDK-s. Me i marë pak prej PDK-s. Sa për i marë? Meri janë një 5 PDK-s. 5%. Do më thënë në 10%. 5 PDK-s. Edhe 2 meri të nisma, edhe 2 të vetëvendosja, edhe there you go. Okej. Sa është shkoj? Do më thënë, AK, PSD shkoj në 14%. Partia 3, koalicioni 3. Qka mirë këtu? Vëtë e meruim parashikimin edhe që që anadel. Që shki vëtu te, e kena këtë mëmësi kështu. Hajde regjia. Jo, që ku e kemi... Kjo është rezultati? PDK 10%. PDK shkon 10%, 35% lidhja demokratike e Kosovës, 20% i ka lëvizja vetëvendosje, 14% AK, 16% komunitetet, dhe Nisma AKR... Se 16 komunitetet? Sepse 20 vendet e rezervume prej 100% është 16.6%. Në matematikën tonë, ka gjatë që e këna huqë, po në fundit 20 deputet për e 120 dhe bëjnë 16.6. Falemderit shumë kandidatë për Kryeministre, kënaqësi që të kisha në studio, falemderit Arton, falemderit Fidan, falemderit Meti, Arbë.